dashur që të fillon të mesha e veznotës për të shënjuar krishtlindjet ortodokse. Mirë po, diri me tani. Përveç policistë të Kosovës, këtu nuk gjendet askush tjetër. Pikërisht në këtë vend, me datën 24 shtator të vitit e kaluar, është strehuar grupi terrorist të cilët kanë sulmuar policinë e Kosovës, nga ku kanë mbetur i vrarë policinë e Kosovës, Afrim Bunjaku. Grupi terrorist është strehuar në oborën e këtij manastiri dhe ka përdorur objektet përreth këtij manastirit për të sulmuar policinë e Kosovës. Përveç forcave të policisë Kosovës, të cilat janë duke patrulluar në këtë zonë, këtu nuk duket se është duke qëndruar ndokush. Ne kemi orë për të vërtetuar nëse sonde do të mbohet mesha, po si duket janë vendosur të rimanastir në manastirin e Mitrovicës apo diku tjetër.